Deklarata e kryeministrit Rama për një rikthim të mundshëm të tarifimit e energjisë me fasha ka ngjallur pakënaqësi tek qytetarët, për të cilët kjo nismë kërkon të mbuloj kostot e dyfishimit të pagave për deputetët. Në qoftë se rritet, gabim shumë. Se rritën rrogat e deputetëve, të ministrave, ne pensionistët me 150.000 lekë në muaj. E po si ta përballojmë jetën ne? Ç't kushtojmë ne shtëpitë? Shqyqyr që o ka e mire dhe nuk kemi kondicionera. Nuk është as ftohtë, as ngrohtë, dhe më rregull jemi. 2013 ne jemi pas paguajt energjinë me 75 lek kilovati. Kurse sot është 120 lek kilovati. Edhe një premtim në qeveri se do e ullë energjinë dhe ku e ka qu. Prejt akoma se ka akoma më shumë. Tani u i ka. Shira ka ndra gogja, nuk është, mendoj se nuk është e domosdoshme. Ka fut kod në shto. Për të përsirë kërsejmë gjithmonë ne, se s'na del. Eksperti energjisë Azmer Dulevic thot se bilancet negative financiare të kesh, po nxisin qeverin të kërkoj burimet të tjera financimi, e cila si pas ti po faturohet tek qytetarët. Institucionet kanë borxhe, kanë detyrime, ndërmjet tyre janë me bilanc negativ dhe duhet arkëtojnë të ardhura. Dhe normalisht gjatë verës, keshi përsëri do dali për blerjen e energjisë dhe do duhen më tepër të ardhura. Dhe do gjendet një formë për të siguruar këto të ardhura. Dhe le të themi të ardhurat që mund të ishin për sigurimin e energjisë që do blihet gjatë verës, do shkojnë tani për rrogat e ministrave dhe deputetëve dhe do parë një formë tjetër alternative. Rruga më shkurtër le t'ia marrin popullit. Dhe letja marim qytetarve, kuotat të duken optimale, por gjatë verës, paktën projekcionet, me sa dhe unë kam parë projekcionet europiane, pritet që do jetë një verë e thatë, normalisht që do bjeri rezerva hidrike dhe ne do dalim, jemi detyruar që të blejmë energji. Në javët në vijim do kemi besoj edhe kërkes nga ana OSHE, sepse aplikimi ose jo i fashës, arritja ose jo e çmimit të energjisë nuk bëhet me deklarat qoftë edhe nga kryeministri, por duhet bërë një aplikim pran ERE-s, endit rregullator të energjisë elektrike. Dulevic thot se për shkak të verës së thatas, bursa e energjisë nuk do të ndihmojë menaxhimin e situatës. Duke parë pastaj rastet sporadike të keshit që ka shitur prodhimin mbi prodhimin e energjisë elektrike me kontraktim direkt dhe nuk e ka shmangur bursën, unë mund ta quaj paktën deri një dështim dhe nuk i kuptoj disa kolegë që thonë është një sukses. Nësë sukses unë e quaj kur arkëtohen dhe ka bilanc pozitiv për korporatën apo për vetë shtetin. Në momentin që nuk ka një bilanc ose mund tjetë me bilanc dhe negativ, pa tjetër që është dështim dhe një keq menaxhim. Ekspertja e ekonomisë Erjula Hoxha thot se shtrejtimi energjisë do të rrisë dhe kostot e produkteve ushqimore, duke ulur më tej mirëqenien e qytetarëve. Rritjen e pagave në thonjza mund ta quajmë se u ta paguajnë qytetarët, sepse pavarësisht se pagat po rriten dhe po rriten me një koeficient të lartë, po bën reforma në nivel hierarkik nga më i ulët deri tek ai më i lartë, por kemi një korrelacion të shdrejtë sepse çmimet përndryshe nga vendet rajonale europiane, nga tregjet ndërkombëtare, të cilat po postojnë një ulje dhe po shkojnë drejt stabilizimit në tregun shqiptar për shkak të mungesës së konkurrencës, fatkeqësisht çmimet nuk po ule, pra janë efektet financiare, zinxhir të njëra tjetrës dhe ai që është output i fundit i një procesi ekonomik është qytetari, që edhe pse me pagat larta, do të paguajmë shumë dhe nuk do të rritet standardi dhe mirëqenia e jetesës së këtyre të fundit. Lidhur me shtrëngtimin e energjisë elektrike, kryeministri Rama nuk dha detaje në lidhje me fashën e harxhimit, por theksoi se ky është një detaj që po merret në konsiderat.